Në intervistën e ditës, siç paralajmërova, flasim me ish deputetin Bekim Fazliu. Mirëseerdhët në Alsat. Faleminderit për ftesën. Zoti Fazliu, votimi për ligjin për riorganizimin e ministrive ndau liderët e Frontit Evropian. BDI-ja votoi pro së bashku me disa deputet dhe zotin Thaçi, por nga ana tjetër Alianca dhe Zejdi nuk morën pjesë në votim fare. Mendoni se do të funksionojë gjatë ky koalicion? Fronti Evropian është ishte mbushur me shumë deviacionist, të cilëve fatkesisht pushteti është shëndruar në varësi, sikurse droga dhe kumar. Edhe fronti, nëse nuk është në pushtet, nuk besoj se do të mund ta ketë këtë unitet. Unë pres shumë shpejt që të fillon shembja e frontit, nëse veçma nuk ka filluar, për shkak se ata u bën bashkë vetëm për shkak pushtetit. Dhe në opozit, nuk do të mund të rinë kasë gjatë, shumë shpejt do të dëgjojmë që do të ju rikthehen frazave dhe retorikës së vjetër të horave derit e cilësimi i frazave më të rënda të duke jeti këtu njën i tjetën të rathare kështë më rrathë. BDI-ja fillimisht ishte kundër këti ligji, e kritikoj ashpër duke thënë se defaktorizon shqiptarët pasi pësojnë ndryshime ministrit që do të udhiqen nga kuadrot e koalicionit vlen, por më pas, 2-3 dit pas, këtyre qëndrimeve votoi pro. Qfarë mund t'i ketë shtyr deputetët e BDI-së që të votojnë pro? Dëshira për keksa dhe gurabije. Ulërimat e frontit dhe të BDI-së po Europës, jo Rusisë, shumë shpet u shëndruan në cicërima, pranojmë ke kësa e gurabia, mos në ikë qeveria. Ti të votosh në tretë natës për propozimin që në tretë ditës e kritikove dhe the që është agent e vëmëros që ka për qëllim t'i zhvesh funksionarët shqiptarë nga pushteti për një komision ad hoc kotë. Kjo do të thotë se dorëzim pa kushte i BDI-s ka shi vëmëros. Tjetër gjë nuk besoj. Dhe me dhe lutje për të fut në qeveri. Në kolarët të ndryshme, flitët se mund të ndodhë dhe qëllimi është që të arin një dil, një marveshje që të ikin daljes para përgjësis, po kjo është adrese gabuar, sepse nuk varët asë prej vëmëros këtë gjë, asë prej askuj tjetër. Më dhënë, ata që kam bëhë gabime, është koha e fundit që të dalin dhe të mbajnë përgjithsin për atë që kam bëhë. E përmendot dhe ju në këmbim të votës pro-ligjit nga Fronti Evropian, më saksisht nga BDI-ja thanë se do të udhëheqin me një komision ad hoc për ndjekjen e përfaqësimit të drejtë në për institucionet shtetërore, dim që ka trupa dhe institucionet të tjera që e bëjnë këtë punë, si pas jush, cili do t'ishte roli i këti komisioni dhe aprisni rezultate? Rolin, seriosisht, nuk e kuptoj, dhe më thonë, idejnë dhe qëfar roli do t'kish, do t'mund t'ket këti komision, atë që e thate edhe ju, ka shumë institucionet tjera që merëm në këtë, këta ishën qeveri i BDI-ja, haron një gjë, dhe tu qenë qeveri, tu e pas gjithat pushtet, ndodhnin që në vend të shqiptarëve të punësoheshin Maqedonas. Dhe ta ishin pafuqishëm të ndalojnë këtë duguri. Dhe tani, tu pas përfaqësimi i drejtë dhe adekuat është kategori kushtetuese, këtë e regulon kushtetuta, në një gjasë i kushtetutës. Përveç kësaj, ka dhe nene tjera në kushtetutë që e regulon. Është kushtetuta obligon avokatin e popullit që të ndjekë përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, dhe më pas, ajnë në gjdo vjetë të raporton para kuvendit se si është, si respektohet përfaqësimi drejtë dhe adekuat. Këta e kanë haru, të ju arikujton, komitetin për marrëdhënie ndërmjet bashkësive, që sa ishin qeveri, nuk ju ka shku ndërmend, e kanë haru se ekziston. Pikrisht për këto punë është. Njësoj është kategori kushtetuese. Kategori kushtetuese ke edhe Komisionin i përhershëm anketus për mbrojtjen e lirive dhe drejtave qytetare, që për dallim nga komisionet dhe trupat tjerë kuvendor, i vetmi është komision që është ngritur në kategori kushtetuese dhe udhëhiqet nga opozita, kohëve të fundit gjithashtu ka qenë deputet shqiptar i opozitës që ka udhëhequr. Gjitha këto trupa janë shumë më të fuqishme
për të ndjek përfaqësimin e drejtë dhe edukat, se sa këj komision një ad hoc që nuk besoj se do ketë dhe një sukses. Dhe me dhonë, thjesht është ad hoc kotë. A i afrohet kështu Ahmeti Mickovskit për ta marrë eventualisht në qeveri? Para disa ditësh në media u përfole dhe për atë se BDI-ja është ofruar me vetëm 4 ministri të merë në qeverinë e Mickovskit dhe pa kreun e kuvendit. Po, duket, sheshazi, duket që aty është qëllimi. Dhe me dhonë, BDI-ja e ka me çdo kush që tjetë në qeveri. Po e ka nga bim, për sëri. Dhe me dhonë, ata duhet të kuptenë si janë penalizohu. E para është të penalizohu për i votusit shqiptar. Dhe dita janë penalizohu edhe nga faktori ndërkombëtar. Njësoj si që penalizohu VMR-ja në vitin 2016. Ta shi ka artë koha që të penalizohet BDI-ja. Ata sa ma parë të kuptojnë këtë gjë, ashtë që ma mirë dhe tjetë për vetën e tjë. Ata dhe të shkojnë në opozit, të reformohen dhe të bënë një opozit të fort, të fuqishme, që ka nevoj shumë shqiptarë. Jo kështu, duke qëndru pas derës, së VMR-së, së qeverisë, dhe t'i thonë ati ne jemi këtu, t'i veç në thuj eja, ne aty në ke, pas një farë kushti. Po nga nga tjetër VMR-ja e cila gjithë fushatën para zgjedhore bëri anti-BDI, mendoni se do t'aftonte BDI në qeveri? Po edhe VMR-s, edhe për VMR-n janë këto minutat e fundit shtes në zhargonin sportiv nëse mund të shprehem, që ja kanë dhanë faktorin ndërkombëtar. Dhe nëse nuk sillet si duhet, atëherë ajo që do të humbë mas shumë të është VMR-ja, dhe pas taj kuptohet edhe Maqedonia. Prandaj nuk besoj se do të bëjnë, duhet të qasën seriosisht, e kanë partnerin legjitim të shqiptarve, që është Vleni, dhe me sa di unë ka përfundu ajo. Do të flasim edhe për çështjen e legjitimitetit, po a do në një situatë të tillë hipotetikisht do rrezikoj sipas jush bashkëpunimi, bashkëqeverisja me Vlenin? Sigurisht që nëse hipotetikisht flasim, sigurisht që do të rrezikoj, po unë nuk besoj që ndodh ai. Të thash, nuk është çështje dëshirash kjo. S'është çështje dëshira as e Mickovskit, pas edhe e BDI-s edhe e Frontit. Si që bëjnë të ditur vetë zyrtarët e Vlenit, në qeverin e rje do të kenë 2 zëvendës kryeministra, 5 ministra, 7 zëvendës ministra, drejtor, krahas ministrive Vlen ka edhe postin e kreut të kuvendit. Si e shikoni pozitën e këti koalicioni në qeverin e Mickovskit? Vleni për balë VMR-s duhet cilët si përfaqësuesi i vetëm legjitimi shqiptarëve në qeveri. Dhe vetëm prej këti pozicioni, dhe me dhënë, duhet të bashkë qeverisë me VMR-në. Gjithmonë, ka pritshmëri për ma shumë, për ma mirë, po është regullë që 100 ditë të shojmë, dhe me dhënë, e para të shojmë se si do të rjedhin punët, po Vlen duhet të pranon me VMR-në të bashkë qeverisë, vetëm si partner i barabart dhe përfaqësues legjitim i vetëm i shqiptarëve në këtë qeveri. Edhe VMR-ja duhet ta mban mend këtë gjë, asnjëherë mos ta harron. Si prisni të sillet Mickovski me shqiptarët, si Gruevski apo do të ketë një qasje ndryshe? Dëgjoj, unë para Mickovskit, Gruevskit dhe të tjerëve, pres shqiptarët se si do të sillen me qeverinë në raport me postë. Unë uroj që të kemi përfaqësues dinjitos që do të rinë karshi postit dhe mos të harrojnë asnjëherë që aty janë në shërbim popullit. Nëse sillen si BDI-ja 20 vjet, duke menduar se është posti baballok për të rahatuar dhe për të kënaqur epshet e tyre personale dhe të familjes e shoqërisë, atëherë do të na dalin tipa si Gruevski e Kutadion edhe tjerë. Po që se nuk silën si BDI-ja, po silën me njërë dënjitoze, fare pak ka rëndësi i kush është në anën tjetër. A Mickovski, besoj se ka marë mësimin, nëse tenton cilët si Gruevski, Gruevski nësët e ka në nga ri. Ki nuk e dhja dë mund, ti ke deri atje larë. Shtu që do tjetë shumë i kujdeshë. Pas fillimit të negociatave me Vlenin dhe VMR-n, nisi debati për atë se kush ka legjitimitetin të shqiptarët. Fronti Evropian thot se është legjitim pasi
ka legitimitetin pasi ka fituar 18 deputet, ka arshivlenit që ka 14 deputet. Ju si e shihni këtë debat mbi legitimitetin të shqiptarët Mickovski, apo e bën qeverin me shqiptarët legitim? Po, legitimiteti është te vleni, ashtu si që ishte legitimiteti, bilim shumë ma i fort, ashtu si që ishte legitimiteti të lësë dëmëja në vitin 2016. Ky legitimitet i vlenit është shumë ma i fuqishëm se sa legitimitet i bëdis njësaj në vitin 2016. Bëdia ka qenë qeveri me 90 disa mi vota, atër, ose 80. Dhe, mos harojmë, bëdi kishte koalicion multietnik. Tash është tjetër gjënë, në regull, nuk është që e keqe. Po, nëse je multietnik, qëndronë dhe në fund multietnik. Tash nuk ketë drejt të thirësh në legitimitetin e pastër të shqiptarëve. Legitimiteti i pastër i shqiptarëve është 107.000 votat që i ka vleni. Edhe një cent. Shumë studius, jurist të njohur, politikolog, sociolog, filozof, kanë teori të ndryshme, teori shumë të për legitimitetin, edhe atë për demokracitë që janë të konsoliduara, jo si kur Macedonia që është i cilësuar si regjim hebrit. Dhe ata thonë, legitimitetin nuk mund ta zënsh se e ke vetëm i arrirë vetëm për një ditë. Nuk është një ngjarje një ditë të vetme, për shembull ta zëm zgjedhjet. Po legitimitet ke nëse e respekton rregullat e demokracisë, nëse i respekton zgjedhjet e lira, nëse di si të sillesh në raport me pushtet, nëse i mban premtimet elektorale, nëse nuk i ke ti këto, ti nuk ke legitimitet. Legitimiteti nuk e duron trenin bullgar. Legitimiteti nuk e duron vetëm ti të kontrollosh punësimet që pastaj ti bësh ato klientel për votues. Legitimiteti nuk duron në një shtet të kesh burgosur që janë pafajshëm. Nuk e duron legitimiteti të rrinë burg të kalbë të agim islami. Ndron një jetë rregjallëqërimi. Dhe shumë të tjerë të rastit montre, shumë të tjerë që i ke burgjet stërmbushura me shqiptarë të pafajshëm. Nuk ka legitimitet bëdije. Për shkak se çdo institucion relevant ndërkombëtar e ka cilësuar Maqedoninë, Freedom House-i e cilëson si regjim hibrid. Dhe shumë interesante, te faktori politik Maqedonas është ka termin hibrid ciklik, që do të thotë se elitat qeverisëse ndryshon të Maqedonasit, po mendësia autoritare nuk ndryshon. Ndërsa të bloku shqiptar e ke vetëm mendësi autoritare dhe e njëta elit që 20 vite është në pushtet. E kur je regjim hibrid, nuk ke legitimitet. Indeksi korupcionit është Maqedonia, dhe me thonë, e kini pa raporti i Komisionit të Unionit Europianët të është qetsus korupcioni. Ambasadorja e Shtetëve Bashkuara të Amerikës, zonja Ageller, e cilësoj vendin si epidemit korupcionit. Ndërhyrjet në gjithësor, kitë këto të zhveshin nga legitimitet. Pristin nga kjo qeveri që të bëjë ndryshime dhe të luftoj korupcionin ashtu si që deklaron të gjatë fushatës, por edhe të përmirësoj standartin dhe jetën e qytetarve? Një ndër detyrat e para që duhet tjetë nga kjo qeveri, sidomos nga pjesa shqiptare e qeveris, është që sa më parë të rastët e mundtuara, dhe me thonë, të zgjithë. Gjenë një forë, cila dole tjetë ajo, këto rastët që i përmenden, të lirohen dhe të shkojnë pranë familjes të tyre këto që vojnë borgjive. Dhe sigurisht, është shumë kollaj për të bërë punë. Mjafton të jenë të ndeshëm punë. Mjafton të jenë ndeshëm dhe të bëjnë funksional institucionë, të shërbejmë qytetarëve. Pa marë parasysh, çfarë provenience politikë, shërbimet publike ndaj qytetarëve, shërbimet ndaj institucionëve duhet të jenë korrekt. Jo si që kemi deri tani, do të thonë asnjë institucion nuk funksionon si duhet. Shëndetësia është gjendje skandaloze. Sa lloj operacioni nuk funksionon. Çfarë legitimiteti kërkojnë? Po, kusht për rrugën, për zhbllokimin e rrugës euro, pianet vendit është edhe, janë ndryshimet kushtetuese, prisni që të vinë në renditet të kësaj shumice?
unë mendoj se duhet ndodhin pa tjetër ndryshimet kushtetuse. Atë që e thash më para, dhe më thonë, jo rasisht edhe vëmëroja, për edhe vleni, dhe më thonë, kam pas një dritë jeshile nga miqt faktorin ndërkombëtar, që po do t'ju përkrajmë, po ndryshimet kushtetuse duhet t'i bënë. Dhe unë besoj se është pa tjetër, nuk ka rrugë tjetër. Rruga tjetër është, më dhanë humbje për Maqedoninë, përsërin jargonin sportiv, Maqedonia bie nga Liga e Shteteve në Ligë Rajonale. Nuk është gjë e mirë. Edhe do kishte një gjatësi atë kjo qeveri nëse nuk do të ndodhin ndryshimet kushtetuese? Jo, nëse nuk do të ndodhin ndryshimet kushtetuese, nuk besoj që do ketë një gjatësi. Po mos mendon se VMR-ja mund të ndron partnerët fillim këtë tjetën dhe ta përsërit filmin e gruesit me zhjithë paraqoshme. Jo, edhe për ata nuk do të ketë gjatësi. E fare në fund, ndërsa Fronti Evropian shënoi krisjen e parë, nga ana tjetër flitet për mundësinë e shkrirjes në një subjekt të vetëm politik të partive që përbëjnë koalicionin vlen. Sipas jush, është e mundur një gjë e tillë dhe a do ishte pozitive? Po, do të ishte shumë pozitive, se duhet një parti e fuqishme e shqiptare që ka legitimitet. Nëse ka dëshirë dhe vullnet, mund të ndodhet kjo gjë. Nëse nuk gjejnë gjuhë përbashkë, do të humbin ata. Ju faleminderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit për ftesën.